Përshëndetje miq, jemi te emisioni Ura, emisioni i bashkëdhjetarëve dhe sot kam një ditë të veçantë sepse e nis ditën me poezi, me një poetesh që vjen nga Novara, por ka ikur nga Durrësi. Ka ikur poetesh. Është bërë atje e malluar poetesh dhe në shumë poezi sa të dashurisë, por ato ta dheut shoqërojnë gjithmonë me emocione. Me emocione që në një moment ose të gjithë do të shijonim në qofse do recitonim disa poezi ose do lexojmë poezi të Trandafile Mollës, një poetesh që sa me emocion shkruan, po aq edhe me një kërkim të vargut intensiv, sepse është pikërisht dëshira e saj që të jetë sa më afër spektatorit, lexuesit, spektatorit kur recitohet dhe në spektakle do të shoqërohet edhe me duart rokitje në fund të poezisë. Unë do ta prezantoja edhe si një vajzë dursake, por edhe një grua që ka kaluar sfidat e emigracionit densisht. Faleminderit edhe Fili që jeni në emisionin Ura. Faleminderit juve, i nderuar zoti Artur Bajzade, për ftesën tuaj dhe në këtë emision kaq të bukur siç është emisioni Ura. Të falenderoj. Tani kthehemi tek ajo që spektatorët janë të kurreshtur për nisjen e poezisë. Të jesh një poetesh nuk është një gjë e jashtëzakonshme. Ka shumë poetesh, ka shumë, por të jesh një vajzë që ka shkruar me shkrimin e dorës, ke mbushur fletoret. Aty ke parë veten nëse vlen ose jo. Dhe pikrisht këto momente janë të vajzërisë, apo të një moshe të pjekur ndaj vargut dhe emocioneve? Unë që në moshë të re, u dallova nga profesorët e letërsisë, që kisha prirje në letërsi. Dhe jam nxënësja edhe them me krenarinë më të madhe deri të kombit Gjergj Vlashi, Milta Profi dhe regjizorit dhe aktorit Enver Plaku. Kam mbaruar kursin 2 vjeçar në Aleksandër Mojsiu krahas shkollës, gjimnazit, dhe u dashurova mas poezisë, mas vargut, edhe nuk reshta. Edhe sot që jam 68 vjeçë, unë prapë shkruaj në fletore. 68. Unë prapë shkruaj në fletore. I kisha në fletore. Tematika e poezive të mia është atë dhe dashuria, është familja, është vendlindja, nana, baba, sigurisht. Kam shkruajtur edhe për fluturën, kam shkruajtur edhe për lulen, kam shkruajtur edhe për lumin, për detin, për valen, për dalgët. Rritur kështu në një familje numeroze, me gjyshër. Është shumë e rëndësishme. Edhe kjo familje kishte bazë atë dhe dashurinë. Edhe ushqyet. Edhe ushqyet, sigurisht. Të bësh disa libra, të shkruash me dorë poezinë, të ka në rasti që të kthehemi tek krijimtaria juaj, të ka në rasti që një poezi nuk ke dashur ta fusësh fare në renditje, e ke seleksionuar vetë, por ta ripunuar, apo i shkruan me një frymë, me një emocion? Shpeshherë, sigurisht ne poetët të shkruajmë gjatë natës, aq më tepër që unë jam grua, kam impenjot e familjes, e të punës, dhe kur e shikoja që nuk më pëlqente vetë, ose nuk më dilte vargu ose rima, edhe shpesh herë im shoqë me thonë të, pa ajde se vargu të gjej nesër. Edhe më ka dhe një, me thanë drejtë, më ka dhe një mbështetit jashtë zakonçme, nuk ke idejnë se sa fletore kam grisur, e kam copëtuar deri sa, e kam quar aty ku duhet poezitim. Pra, je nga personajet që meresh me poezin për ta limuar deri në ndjenjën e fundit, në varg edhe në fjallë. Të përdorësh fjallët si mjet komunikimi me lexuesin, është detyre poetit. Ta gjesh atë, është talenti. Faleminderit. Fjala është, nuk ka gjë më të bukur se sa fjala. Fjala është e shenjtë. Sigurisht. Në varet si e përdor fjalën. Në varet si e përdor. Fjala është shumë delikate.
Dhe... Kur është pa vënd dhe është shumë bukur kur është në vënd. Shumë delikate. Ajo jep një mesazh shumë të bukur. Ndryshe nga romani, poezia e jep direkt mesazhin e saj. Prandaj duhet shumë kujdes me poezinë. Njeriu hedhet shpesh karakterin e vet në poezi dhe pikrisht këtu shef dhe metrikën. Ka një ritëm të brëndshëm të cilën e hedh në poezi, por e mbrun me emocionin që ka dhe me formimin dhe bën një poezi sa të ndjerë, por aq edhe logjike. Më thuaj pak, poezit e ndjera janë prioriteti juaj apo poezit që thonë shumë dhe kanë një ide janë gjërat që duhet ndjekur? Unë poezit i kam sipas lexuesit i kam të ndjera dhe duhet dhe kërkoj nga vetja që poezia ime ta preki lexuesin. Ta çoj mesazhin e duhur që nëpërmjet emocioneve. Nëpërmjet emocioneve. Edhe kjo është gjëja më e bukur. Po arrit tek te ke arritur gjithçka. Më the, më përmendet disa tema të cilat janë temat e gjithë poetëve, por dashuria njerëzore, dashuria çiftit, dashuria në konceptin e Adheut, shoqëron të gjitha këto tema. Kur je në Itali, dhe gjua italiane është bërë pjesë e jetës tuaj, e sheh që edhe ne kemi një fjalë të bukur për të shoqëruar dashurinë, dhe shumë e lehtë për ata që janë talentuar ta kthejnë në poezi apo jo. Dashuria është fjalë e madhe, është fjalë e thellë e shpirtit. Varet si e përdor, varet si e ndjen atë. Nuk ka dashuri më të madhe se dashuria për Adheun. A, ajo është krye dashuria. Me qënë se jemi këtu, unë do i kërkoj regjist më japë një kolon muzikore, sepse pikrisht kam një poezit Adheu, që do desha ta lexoja pak reshta, sepse kjo lloj ndjenje, ose kjo lloj përgjegjësie që i ke dhënë Adheut, ose kësaj ndjenje, në poezi është ndryshe. Adhe, adhe dëgjoj zërin tim si shtrëngat, për te detit vjen me dalgë shumë. Me poet jemi bërë vargi gjatë, me zvargjesh shpalosu në valjë me shku. Adhe, dëgjoj zërin e dhëmë shumë të bive tuaj, është zëri zemës, që për ty rreh pa pushim. Natën s'kemi gjumë, thurim këmë, shkruaj, veç ty të duon, të mposhtë është sunë të tërbim. A dhe, o shpirti e të rjenet mërgjimtarët, që për ty natë e ditë në shumë thirje me gurqin, lërkë të je se duron do të zemra dhe talit, për lindë e vdesë vetëm për të shtrejnë Shqipëri. A dhe, o tokë, vlake për gjakur në dhite, me gjakun e bive të rëmë për liri, jam bimë tuë, lartësuar në motete, në mite. Për tjo nënë, në rajon e dashur Shqipëri, atë dhe, i zemë rajon e për malu. Edhe nëse vdes larkë teje, aty do të di, ta dish, sa isha gjallë, kusht të kam harrua, edhe i vdekun, do të diqem për ty, si bi. Shtim që të bëm për vete, emocion që të shoqëron, por e të madhon. Ke dëshirë të lexosh, të recitosh poezi, dhe pikrisht me Adheun sikur merr një dimension tjetër. Do desha të dhe një poezi nga ju, në qofse kemi mundësi. Prap kolon zanore, regjia të lutem. Cila mund të ishe poezia që do e frojë spektatorëve? Poezit, unë kam shumë poezi që i kam dedikuar Adheut vendlindjes, por të zonë njërën, larkë tejes më vjen vera. Por si dimri dhe pran vera,
nuk më shruajnë të zjarthin mall, largtheje nuk më vjen vera, që fëmijë bregut tënd jam fal. Dhe kur vera vjen e nxehtë, valëmoj, një maneta kam lënë, të mi lagësh varret e shkretë, të të parve ku më kanë rënë. Ti që shkon e vjen si ujë varë, valë që shpesh kam lozë me ty, dhe aty nga trishtimi shpesh kam qarë, lotët e mi lagin faqe, një me në sy. Më njerë, shpërthen e leshon zënë, ti ngullu ytë malin më nga cmonë, rehat as pak dikush të kalënë, shku me bardhë, loti i që të mundon. Por, sa shumë vitet ka ndryshuar dhe nuk jemi kur si më parë, unë shkoj e vite ty sa herë dua në gjirin të më futem si e madhë. Dhe më thua, mirë se vjen o mori bletë, mirë se vjen ti shënd e verë fluturim, ku do të shuaj këtë malë të nxehtë, ku do hapë krahët dhe në pretë qytetin. Dhe ky mall thellë në zemër do të mbetet. Në dhe të huaj si vulkani vlon u shkri, dua veç pran teje fryma të më neket, si qëri dhe në vatë të më digjet veç për ty. Për kushtim... Qytetit... Pashtë për kushtimin ndaj poezive ndaj Adele ka qenë shumë i madhë, por ajo që më bëri përshtypje, po thuaj se shumica e kopertinave të librave tuaj, besoj se do kemi edhe në foto gjatë saj kohe, janë me detë. Nga arsyeja dashuria që keni për detin, apo aty është edhe muza poetike? Duke qenë se unë si bi jam rritur në bregdet në mezvalve të detit, dhe qyteti, vendlindja ime është qyteti bregdetar, kush nuk e dashuron të dursi. Unë e kam thënë shpesher, nuk e ndroj asë me Amerikën. Sigurisht. Dhe pranaj jam tërhequr, do me thanë që aty, ashtu si që kam pasionin për detin, për dalgën, për valen, edhe jam munduar që unë ti librat e mi të kenë kopertinën me det. Me det. Fotot... Kenë atë të kujdesin, do me thanë, si që janë dhe poezit mrenat, kenë dhe atë kujdesin se një liber ka vlerat e vetat veçanta. Do flisim shumë gjatë për poezin. Unë do desha vetëm të di, edhe për spektatorin, sa e dashur është proza për ju? Ashtu si poezia dhe proza. Unë nuk e ndaj kur ja prioritet më te për prozës, por asë njëherë, ja prioritet më falë një poezis, po asë njëherë nuk e lej pasdore prozën. Unë herë në fundi, do më thënë para librit Shpirti jetur në mërgim, doli në dritë libri Udhë për shkrimi jetës time, Jehona e valve të jetës, që është gati 400 faqe, ku aty kam shkruajtur gjithë. Jetë në tuaj. Ana tregimtare e prozës është teknikë që jo të gjithë e kanë. Do kujtës. Dhe veç kësaj, përveç teknikave që përdoren, përdoren dhe emocionit dhe kapaciteti njërëtor i fjalëve dhe i strukturave të shkrimit. Ajo që të bëmë përshtypje në prozën tuaj, pak në që më thonë mikeshat tuaj, është thjesht leht e ledzushme. Ke vëmëndje në frazë, i rikthesh asaj? Pa tjetër, për në një gabim ortografik, ose për në një fjalë që nuk i shkon për 7 frazë. Për kompozim fjalis? Fjalis, për kompozim, sigurisht. Unë ashtu si që shkruaj thjesht, jam dhe vetë njetën e përditshme e thjesht, shumë e shkruaj dhe shkruaj që të më thonë vazhdimisht, këshu të mbaj mëndë. Një studente me laps dhe fletore në dorë dhe thjesht, ne kemi një shoqë që thot të talentuar dhe ti thot nuk e demonstron. Po që ta të, unë jam si juve. Zakonisht talentet nuk kërkojnë teritor. Ata e marin, e merë në përmjet poezis, punës e talentit që shfaq. Jeni drejtuse e shoqatës shkrimtarve
në Shqiptar, në Novara, jeni antare e shoqatës artistëve në Durrës, jeni po kështu në Dibër, në Kosovë, jeni gjithandej e pranishme nga librat apo nga miqësit? Erdi një moment kur unë pasi kisha unë edhe bashkëshorti kishim sistemuar, do me thanë, jetën tonë familjare, vajzat i martuam, do me thanë, mas një punë të mundimshme dhe mas shumë sakrificash, vendosëm që im shoqë, tha, këto që i kene fletore, tani do t'i botojmë. Do t'i botojmë. I tha shumë, no, po si t'i botojmë në këtë moshë, do t'i botojmë. Që moshë ishe botimi parë? Isha në moshën 60 vjeçare. Qa thua? 60 vjeçare, po. Ishe ruetur për 20 vjet? 20 vjet fletorët i kam akoma, i kam akoma për të hedhur në libra. Fletore që unë edhe gjatë kohës, për shumëll, gjatë kohës që jeta mori atë e përsin e vetë, unë vazhdimisht hidhja vargjën e fletore. Dhe edhe vazhdoj akoma në fletore, vazhdoj. Unë nuk i hedhë në kur në kompjuter, ose në Facebook, posë i përpunove. Në fakt, shkrimit qonë në analizë. Në kritikë letrare. Në kritikën, vetë kritikë. Dhe kështu vendosëm që në me 60 vjetorin tim ta festonim bashkë me shokët dhe shoqet e gjimnazit, plus që unë do të promovoja dhe librin e parë Fjalë Zemre. Dhe këtu falenderoj lidhjen e shkrimtarve dhe artistëve Durrës, ish kryetari i saj Nikola Spathari, që më kanë mbështetur plotësisht në promovimin e libri tim, dhe ashtu mori pasta e curia. Unë isa për t'i botuar, si t'u është për të qenë të botuar në libri, jo për të për jehon, më kupton? Se dhe mosha ime ishte një mosh që nështë a thoja nuk do t'i pëlqenë, se ka avancu. Ki qenë kritikën dhe i vetës? Dhe i vetës, jam gjithmonë kritikën dhe i vetës, asë njerë nuk jam këshu e vendosur, dhe ta bëjë këshu dhe, po do të, gjithmonë kam kërkuar nga vetja ime. Dhe kur e shikoja që për shumë dhe edhe ledzusi, më mirëpriste, komentet, klubet letrare, ftesat në përfestivale poetike, do me thanë mori një tjetër rrugë, edhe pasaj nuk ndalem, është i diska që unë nuk ndalem. Nuk mund. Kam një grind, jo, kam dhe një grind të jashtëzakonshme. Kontradita midis grindës dhe emocioneve poetike, është një gjë që shfaqet jo të këshumë njerëz, që faqin të elementet sepse atë grinta e për talenti, njëkosisht edhe kapaciteti ndrydhur, kapaciteti i njeriut i ndrydhur, në cilin e librat e ke parë që grinta juaj shkoj atje dhe shkoj të kë ledzusi. Mos më thuaj të këtë gjithë. Ja, ja. Do me thanë, unë tre librat e para, nuk, do me thanë, kam kërkuar shumë nga vetja dhe duke kërkuar nga vetja për të arrirë më të mirën e mundshme, do me thanë, nga libri i pestë dhe mëtej, krimtaria i me them që mori rrugën e sukses. Ishte pjekuri? Apo ishte një të mësuar me ledzusin, me botusin dhe me kritikën? Ishte kritika letrare. Kritika që bëri? Kritika letrare, ishën profesorat ato, për shumë, që një ndim të madhe, pas bashkëshortit ka dhanë shumë edhe kryetari i grupit letrar Pjetër Buti, matë profesor Andi Suka, ishin shumë, pasaj shumë profesora, Fatmir Minguli, edhe Akin Meram. Ishin do me thanë që të ndafile shiko se i ke të ndjera poezit, por kujdes këtu, kujdes atje edhe... Qartë, është u... Do me thanë kujdes i tyre... Kishe nevoj për të. Po. Pisa që është gjithmonë, është femra. Femra në poezi është muzë për poetët, po nga një femër është subjekt. Unë e kam të pandarë tani, unë e kam shoqit të udhës, e kam të pandarë poezinë. Ashtu si femra është një regulatore shumë e mirë në familje, edhe në krimtari, edhe në talent, edhe në gjitha sferat e fushës, ku do femra e tregon vetën.
demonstron me dinjitet, me personalitet. Edhe unë këtë jam munduar ta tregoj në jetën time, që edhe kam shprehur në prozë, në poezi, do me thanë... Me krimtarin. Te krimtaria. Trafile, ajo që të bëm përshtypje është që në emigracion, vajzat dhe gratë shqiptare shfaqen për krah sfidave të tyre, po shfaqen me talentin, me mundësitë e tyre dhe me angazhimin e tyre, si në shoqatën e poetëve edhe shkrimtarëve, po edhe të artistëve. Më thua dot një mendim për femrën e emigracion. Ka arritur ti zhduk sfidat apo jeton me sfidat? Varësit marë jeta pasaj. Në kur flasim për talentin, kur flasim për pasionin, pastaj femra gjithmonë është kur flasim për gruan. Grua shqiptare gjithmonë ka qenë e zonja. I ka përballur sfidat dhe i ka sfiduar ato. Ka dalë gjithmonë me fitore. Kështu që ndërsa do të themi për do të flasim për shoqatën. Po. Ku unë drejtoj në bashkimin e shkrimtarve dhe artisteve shqiptar zëri mërgjimtarit, Novarat Italis, kemi gratë të mrekullueshme. Unë mund të përmend këtu moderatoren e Tleva Rapa. Tleva? Është një grua që sfidon. Unë e shoh si një modeli optimizmi, të them. Bolt i japësh disa pika në program. Ajo të... Të nderoj. Edhe realizon. E të leva është ajo që tashme njohën edhe emisioni ura, por këthejmi të kë sfidat e mërgjim vajzave dhe grave shqiptare. Sfida që i kam përbaluar, apo sfida që një pjesë për tyre i kam vënë poshtë? Po më varet pasaj në qëfar situatë është ndodhet. Pra. Ka sfida që... E duke justifikuar gjithë. Jo, nuk është justifikim vajtë në qëfar situatë është ndodhet gruaja. Ka gru që ka forcë dhe... E përbalon dhe. E përbalon, ka përsa që janë shumë të brishta, delikate, që edhe nuk kanë arritur të... Teritori që gratë kanë marë dhe vëmëndje që kanë marë në emigracion, kanë bërë emër, njëkosisht edhe kanë konsoliduar familjen, dikush, është merita burrave, apo cilësia grave? Tashti, emigracioni, vendet e botës janë i qikë më të përparume dhe i apin prioritet femrës. Gruja ka hapsir. Ka hapsir, qëfar hapsire? Hapsir ka të drejtën të shkollohet dhe të drejtoj instancat të ndryshme, dhe sigurisht që edhe me mbështetjen e bashkëshortit ose me mbështetjen e një partneri, si mund të ndodhet situata, gratë emigrante ose gratë, flasim aktualisht për gratë shqiptare, gjithmonë me mbështetjen e... është ajo fjallë... Bashkëshort. Është ajo fjallë që... Burë e gru. Jo, në bas një grua jetë sukseshme, është një burë i sukseshme. Burë që i sakrifikon. Se krafikon. Ose në bas një burë i të sukseshme, ndodhet një grua e... Që e suportan. Që vetëm nuk ja dalim. Jemi... Tashi, mos të rahim gjokësin e temi që jemi në gratë edhe... Pa mbështetjen e burrave... Në përgjithësi, gjithë trevat shqiptare kanë shoqatë artistike, kanë poet, kanë krim tali, dhe për se qënë për e këtyre besojtë, ose për gjithdo loj gjëje që egziston atje, ka një vëmëndje tuajnë, edhe nga zërja dheut që jeni atje, por edhe në Kosovë, në Zvicër, Gjermani, veriu Italis, jugu Italis, pra janë shumë shoqatë. Më thuaj pak dëshira jonë ekspansioniste, apo... Si arrita? Jo, si arrita, me këmgullje, me grind, ishin poezite mija, do me thanë që unë gjdo dit i publikoja dhe u pëlqyn nga ledzusi edhe nga klubet letrare dhe pasaj në festivalet me vinin vazhdimish ftesa dhe unë merja, kisha dëshirën të merja pjesë, edhe merja pjesë. Ta shti që ne kemi kryuar 2 vjetë, do me thanë me 6 nëndorë 2022, u po që në kushtet, si të thuasht, ne ishim shumë artista në Novara, artista shqiptar, nuk ishim vetëm shkrimtar
nuk ishim vetëm poet, nuk ishim vetëm piktor, skulptor, ishim këngëtar, muzikista, instrumentista. Pra, është grup artistik, jo poet. Po. Edhe shoqata atë signifikon që bashkimi shkrimtarve dhe artistëve. Dhe unë nuk jam pozicionuar me shoqatën time, në atë guacken e shoqatës si shoqatë. Pra, jeni zjeruar. Ja, unë kam motivi im dhe piksynimi im bashk me artistë të tjerë, është që neve të bashkëpunojmë. Qartë. Për vlera tona kombëtare, se këto i signifikojnë shoqatat, të bashkëpunojmë për shkak me shoqata tjera, të gëshëtohemi, të japim dhe të marrim eksperiencën e bukur, kështu që të çojmë vlera tona. Por është një mesazh, është një mesazh për brezat e ri që vijnë, për ato që lindin në emigracion, për ato që kanë ardhur të vegjël në emigracion, dhe gjithashtu që nuk e njohin për shembull historinë, letërsinë tonë, datat historike, figurat e shquara të kombit, edhe kështu kjo është një mesazh i bukur për jo për veten tonë, tashmë e kemi është po, rrugë gjatë kjo. Është rrugë gjatë, po. Dhe është si amaneti i parë vetan, trilinca vetan, si thush, edhe atë atyre poetëve dhe shkrimtarëve të kohës moderne. Qartë, pak ditë më parë Shqipëri zemra jon, një antologji e poezisë nga bashkëdhjetar nga gjithë bota, erdhën në Vala dhe ju realizuat një promovim të madh të këtij libri. Janë personalitete, sigurisht janë ndjesi, të cilat grumullohen në një. Janë të vlefshme antologjitë, sepse i bëjmë bashkë njerëzit, apo ana selektive shton kualitet. Unë do të bëj një hyrje të vogël. Po. Pasi e krijuam shoqatën, ne vëmë në program të shoqatës të kishim dhe një antologji në program, një antologji tonën, si artista, dhe ku do ta promovojshim her pas here, jo vetëm në Novara, por edhe në qytete tjera, ku ishin klubet letrare. Për shëmu, unë nuk ma mori menja se do të merte për masa kaq të mëdhaja, kjo shoqata bashkimi shkrimtarve. Mori për masa internacionale, unë e theme kura, jo pa frikë, sepse në antologji tona, si zëri mërgjimtarit e para, dhe kjo Shqipëri zemra jon, që doli në kuadër të 80 vjetorit të çlirimit të Advheut, janë 79 autor nga gjithë bota, shkrimtar poet nga gjithë bota. Shqiptar, sigurisht. Dhe në mes tyre është kemi dhe një poet novarez italian, që i pëlqen shumë dhe merret, aktivizohet me neve në eventet tona. Si zakonisht, duke qenë se ishte 80 vjetori i çlirimit të Advheut, një datë e madhe, vendosëm që me 24 nëndor të nderonin data tona historike dhe të promovonin Shqipëri zemra jon antologjin. Ku do të merrnin pjesë? Jo vetëm poet, jo vetëm shkrimtar, por dhe personalitete, figura nga gjithë trojet shqiptare edhe nga bota. Dhe kështu u bë, në programin tonë, do me thanë, krahës 80 vjetorit, ishte festa e flamurit, simboli kuqezi, gjithmon i pandar me festen e çlirimit dhe pavarësin, gjithashtu përkoj edhe me 2 vjetorin e shoqatës tonë, bashkimin e shkrimtarve, sepse edhe shoqata jonë, për fatë mirësi, është krijuar me 6 nëndorë dhe morën pjesë. Kryetari i lidhjes së shkrimtarve, profesor doktor Shyqyri Galica, Kosovë. Heroina e kombit, unë nuk e ndaj asnjëherë kur flas për Shqipërinë dhe për Kosovën. Ne jemi shqiptar. Jemi shqiptar. Heroina e kombit Flora Brovina. Morën pjesë. Nuk do i përmendim gjithë se shkon shumë kohë, se minutat e ecin. Morën nga klubi letrar Pjetër Budi Mat, nga klubi shkrimtarve Vlorë, nga klubi shkrimtarve, nga shtëpia e shkrimtarve dhe artisteve Durrës dhe nga Gjermania. Mori pjesë kur redaktori i revistës Marshi Mërgjimtarit, që na ka botuar her pas here punimet tona. Punë mrekullueshme. Po, një Magjun Smile. Magjuni, po. Dhe nga Zvicra. Nuk mund t'i përmendim gjithë. Nuk mund t'i përmendim, domethënë. Do i respektojmë gjithë që të pranishmi. Dhe do të them një diçka, që unë falenderoj shumë komunën e Novarës, sektorin e kulturës,
zonjën Benedetta Baragjoli dhe Nicoletta Puricelli, që më kanë mbështetur dhe më dhanë këtë sallë të mrekullueshme që ato e përdorin vetëm për rastet e veta të veçanta. Po kjo për mua ishte një hap i suksesshëm, se të mbështetesh dhe të përqendrohesh te komuna atje ku është një sukses i madh. Më duhet të ndërpres sepse ikin sekondat dhe dëgjova një propozim të mrekullueshëm që ju kishit bërë për antologji të poezisë fëmijëve. Të fëmijëve, po. Do të ndodhë? Do të ndodhë kjo, se çdo iniciativë që marrim ne realizojmë. Atëre, do të ndodhë. Është antologjia mbi botën e fëmijëve në mbar botën. Të ndashur miq, jam i detyruar ta përcjell po kësaj radhe me poezi, pak muzikë sepse nga zjarri i syve të mi do desha të lexoj 2-3 vargje që vërtet më kanë bërë përshtypje. Po, ikim minutat me poetët, janë shumë pak, 30-40 minuta. Unë ju falenderoj nga zemra dhe një herë për ftesën. Ky është një emision shumë i bukur dhe precioz. Dhe ju falenderoj shumë. Do të kemi mundësi në event të tjera të bëjmë ftesë dhe të merrni pjesë në eventet tona ku ju e keni hapësirën televizive në emisionin Ura dhe Radio Televizion Shqiptar në dispozicion. Faleminderit shumë. Muzik, lutem për të ndar nga Trëndafile Molla me poezitë e saj të mrekullueshme, por vetëm emocionama. Po, zjarri i syve të mi. Syte mi që se rreshtin dhe kërkojnë dheu. Vendindjen me det. Dalë gëval. Syte mi që Balzakun e Homerin lexojnë, qeshin e qajnë me mua, ku na djekë ma. Ju, syte mi, që lexoni të radhen, mi gjenin, dhe dhimbje me madhe të shpirtit në mbani. Së dodhët, duke shtëpjuar Budin, Naimin, gjithë poetët, Fanolin, tjetër Bogdani, këtë tjerë. Ju, syteni, që lotë për Kosovën e Shqipërinë e për gjatë, jeni më trimat që ranë për liri. Ju pat në ato misterioze, viktimat në diqamërinë, kur të rëllit, ikave, therën pleqë, gra e fëmi, syte mi, që lëshojnë dë borë, ku bje flok-flok, aqësa bartësia e saj, dhe hëndën në brenë. Por unë, së pushoj nga sytë, që dalin lotë. Kosova, e di, më pretë, kur dhjetë borit, vjenë. Sytët, e se vërtet. Respekt për krijimtarin tuaj, respekt për atë atmosferë të mirë dhe artistike që ke krijuar në Vara dhe vlerësim të jashtëzakonshëm nga të gjithë bashkëdhetarët që shkruanin sa në WhatsApp dhe në sajtet e emisionit. Respekt për ju dhe uroj që të jemi në emisionin Ura për krijimtari dhe aktivitetet të tjera. Faleminderit shumë, respekt për ju dhe emisionin tuaj të mrekullueshëm Ura.